Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Jemi në javën e 7 të pandemisë dhe për fat të keq gjendja është duke u përkeqësuar. Kemi shtim të numrit të vdekurve, po ashtu shtim të numrit të personave të infektuar me virus. Sonte do flasim për dilemat ligjore të ngritura së fundmi për arrestimet e qytetarëve gjatë pandemisë. Do zbulojmë një qendrim të prokurisë së shtetit që personat e arrestuar gjatë këtyre 6 javëve nuk do ndiqen penalisht. Thënë më shkurt, 1658 personat e arrestuar gjatë kësaj kohe nuk do kenë akt akuza dhe nuk do dërgohen në gjykatë. Para se të kalojmë në këtë temë, do flasim për të drejtat e punëtorëve dhe raportimeve se qytetarët në Kosovë punojnë pa kontrata dhe nuk ju paguhen tatimet. Siç e dini shikues të nderuar, qeveria e Kosovës ka marrë vendim që punëtorëve t'u paguhen deri në 2 paga gjatë kësaj kohe. Por fatkeqësisht këto beneficione nuk do mund të gëzojnë shumë punonjës të cilët kanë punuar pa kontrata të punës. Gjatë kësaj jave në kallzo.com kemi pranuar qindra ankesa nga qytetarët të cilët kanë denoncuar kompanitë për mungesë të kontratave të punës. Disa prej tyre kemi arritur t'i konfirmojmë dhe së bashku me inspektorët e ATK-s edhe t'i kontrollojmë kompanitë për listat e punëtorëve. Këto kompani do ndërshkohen ndërsa të tjerat inkurajohet t'i raportoni, për shkak se puna pa kontrata është shkelje e ligjit. Qeveria e Kosovës, më saktësisht Ministria e Financave dhe Transfera në fillim të këtij muaji ka aprovuar një plan operacional për pakun fiskale emergjente, e cila do rimbursat e bizneset të cilat veprojnë në Kosovë e të cilat kanë ndaluar punën për shkak të parandalimit të përhapjes së pandemisë COVID-19. Ndalesa e punës erdhi me pretendimin se punëtorët do merrnin paga nga qeveria, por kushti ishte që ata të kenë kontrata të punës. Dhe kjo na dërgon tek problemi tjetër. Shumë punëtorë në Kosovë nuk kanë kontrata të punës. Raportimi i parë në kallzo.com ishte se një kompani e sigurimesh fizike nuk kishte të gjithë punëtorët e regjistruar dhe rrjedhimisht ata nuk kishin kontrata të punës. Punëtorët punonin pa kontrata, ndërsa kompania nuk u pagunte kontributet pensionale e po ashtu nuk paguante tatime në administratën tatimore të Kosovës. Kompanitë e sigurimeve shikues të nderuar punësojnë dhjetra punëtorë të cilët paguhen në shuma jo të larta të parave. Raportimi është bartur tek zyrtarët e ATK-s dhe nga ky informacion ndërmerret një operacion kontrolli në zyrat e kompanisë në fjalë. Inspektorët nisën kontrollet për të verifikuar raportimet se kjo kompani nuk ka kontrata pune për punëtorët e vet dhe nuk i paguan tatimet në administratën tatimore të Kosovës. Atëherë, mbi bazën e informacionave që kemi pranuar, ne sot kemi planifikuar një aktivitet të një kompani për të verifikuar kontratat e punëtorëve. Informata ka të bëjë me kompaninë ku paraqet një numër i saktuar i punëtorëve punojnë pa kontrata dhe si rezultat i kësaj nuk ju është mbajtur tatimi në burim, nuk janë përfshirë në listat e pagave dhe nuk janë paguar kontributet pensionale. Kompania operon në rajonin e Prishtinës dhe pas informatës që kemi pranuar, ne kemi bërë planin e veprimit dhe kemi caktuar një ekip të inspektorët të cilët sot do dalin në teren dhe do të bëjnë verifikimet e nevojshme lidhur me ankesën që kemi pranuar. Pra, sipas informatave që keni punëtorë të paregjistruar. Në përsa kemi arsa, tash ma mirë i shkon sikur të shkon edhe kontabilisti këtu edhe pranare edhe me kanë këtu tamën ma të përgjigjet e ty në me qenë thjesht ma të sigurta se sa përgjigjet që ti mund është me na jep. Po se mas mendimit tanë, edhe si pas asaj që te din, këta janë vetëmit dhe punëtorë. Këta e po pullin e përsa më 4 mujtë e fundi shumë të Albini, për masak me një më në vetë. Rrej, po tash Albini nuk e kemi. S'më delë, se që kjo është lista... Po, që kjo është edhe... Që do të jafra, nuk ka diska tjetër. Qëka e në? Pranori. Pisha familjarët, 4 familjarët. Me qëka mirë ju? Na me sigurim.
Atëherë me 6 punëtor bëni sigurime? Na bëjnë që shme thonë në gjithëm kamera. Po, ti na shpjegon në çfarë forme e kryen një I veprimtar. gjysëm alarma, i këshyrum së alarma, i përcjellëm. Kujna a e keni listë a janë vetëm bizneseve apo të familjeve? Një dhe familjeve. Se di një listë të punës t'juve, do më thonë, të kuj faturoni ju, që me ditë përafërsisht sa kushton për shembull sigurimi i një objektit. A ndryshon ajo apo keni ndonjë farë kosto të njëjtë? Qysh me thonë, ajo ndryshon në varet çka është biznesi, në varet çka është shtëpia, është përafërsisht 20 euro, 20 euro, shtëpia, 25 euro, 30 euro. Pajiset kush i vendoset? Ne i vendosim. Edhe thjesht kur arrin në kontratë njëri, a ka fillimisht me pagu diçka më shumë apo më njëherë veç me 20 euro fillon? Varet tash nëse ka dikush mundësi që mundet me pagu më shumë, me pagu, nëse ka mundësi e pagu veç më jorën. Pajiset japën shfrytëzim? Pajiset japën shfrytëzim. Në shfrytëzim Po. pa pagesë. Pa pagesë. Shfrytëzim pa pagesë, ato metën t'juve. Metën E jepni kur në ndër prej kontratën i merrni apo kry? Po i morën pajisjet tona. Çdo pajisje mund ja me vendos tjetër. Informatat janë që janë mi 20 punëtor. Sa? Mi 20 punëtor. Jo, vajnë ka shans. Orari i punës? Mina dhe qysh Orarin e në punës. momentin pa orare. Qysh po nevoj bak, ja dojnë dhe tre. Na, qajna për shembull na sa për momentin e kashë shpirtë të bëshue. Dalë ma voni kur, a vlen. E zakonisht i këna gjava 7, a vlen 6 orë. Zakonisht për nëna. Që dojnë, tash t'i bëshue na. Lidhur me biznesin të cilin e vizituam, për të cilin është thënë se ka një numër të madh të punëtorëve të paregjistruar, se vetë që ata punëtorë punojnë me orar deri në 20 orë në ditë. Ne sot ishim këtu, vizituam dhe kontaktuam me menaxherin e biznesit, i cili nuk kishte njohuri lidhur me dokumentacionin kontabil që neve na nevojitej, prandaj në mungesë të kontabilistit, i cili na tha se gjindej në Han të Elezit, mbeti që kur të kthehet ai të kompletoj gjitha dokumentat që ne ja kërkuam dhe të na i sjell në zyrën tonë në ATK, që pastaj ta bëjmë verifikimin e gjithë dokumentacionit. Në kompani arsyetohen se kontabilisti nuk është aty. Normalisht shikues të nderuar, ekipi nuk ka heshtur. Punëtorët e cilët na kanë kontaktuar i kemi vënë në kontakt me zyrtarët e administratës tatimore. Sipas ligjit, ata janë kontaktuar nga ATK dhe pas deklaratave ATK kanë konstatuar se kjo kompani kishte të punësuar të paktën 9 punonjës pa kontrata të punës. Mos deklarimi i punëtorëve në administratën tatimore të Kosovës është shkelje e ligjit dhe kompanitë ndëshkohen me gjoba të bukur të larta. Vetëm gjatë 3 muajve të fundit nga raportimet në kallxo.com, ATK-ja ka shqiptuar mbi 90.000 euro gjoba për bizneset që i shkelin rregullat tatimore. Siç e tham shikues të nderuar, pas aksioneve për rritjen e çmimeve, kontrollet janë fokusuar në mungesën e kontratave të punës për punonjës. ATK ju ka kërkuar bizneseve që të regjistrojnë punëtorët pa kontrata dhe në rast se këtë do e bëjnë, ata nuk do marrin gjoba. Për fat të mirë nga kjo situatë kanë përfituar mbi 8.000 punëtorë të cilët kanë nënshkruar kontratat. Megjithatë, shumë të tjerë vazhdojnë të jenë pa kontrata pune. Një denoncim tjetër tregonte se si disa kompani të taksive në Prishtinë i mbajnë punëtorët pa kontrata të punës. Operacioni i radhës është një kontroll tek këto kompani. Administrata tatimore e Kosovës në 15 prill 2020, në kohën e mosave emergjente që jemi tani, ka pranuar një informat nga palët e treta, nga rrjeti ballkanik i gazeterisë ulëmtuese BIN në Kosovë, ku qytetari anonim ankohet për biznesin që nuk i ka futur në listë të pakave dhe nuk i ka paguar kontributet pensionale sipas legjislacionit tatimor të Kosovës. Qytetari ankohet që biznesi në fjalë nuk i ka deklaruar punëtorët
dhe nuk kanë arritur të përfitojnë nga pako emergjente fiskale e qeverisë së Kosovës. Në vijim, ne si inspektor tatimor do të ndërmarrim masat e duhura, ku do të kontaktojmë biznesin së parë dhe do të vëzhgojmë në teren se ai ka regjistruar tatim paguesi punëtorët sipas legjislacionit tatimor të Kosovës. Në kemi ndarë një vizitë lidhur me listë punëtorëve, se janë deklaruar gjithë listë për pensionet tatim bërëm sipas ligjit. Të vonë informata anonime që e kemë prej një personi anonim, dhe më ka deklaruar që nuk janë regjistruar gjithë punëtorët në biznes. Mundësisht në asin një listë paga. Kjo është lista e pagave për ditën e vitit. Në vënd punëtor të rritë regjistruar pas ke se na i kemë shënimet. Plus 28 punëtorë në mars, apo? Po, janë startuar në mars dhe disa punëtorë. Në kje kontratat gjithsej për këta, janë deklaruar në mars. Gjithë e kemi. Janë deklaruar, janë fabrikatime. Ndaj punëtorë të paregjistruar? Ja, nuk kemi. Me qenë se është kohë pandemisë, dhe kohë edhe me i verifikuar, dhe më thonë në teren ose për momentin. Në rregull, nuk kemi të regjistruar, dhe kemi në kontrata. Tonë këtë kohë, kemi ndalun të zhvillojmë aktivitetet. Do të vazhdojmë zyrë me verifikime tjera, shënimet që i kemë në sistem, edhe shënimet që i marrën nga jo, dhe ju njoftojna për çdo hap më të tjeshëm. Pas vizitës në vendin e ngjarjes tek biznesi, ku kishim për ta shqyrtuar ankesën nga qytetari, i morëm shënimet, domethënë që na u nevojiteshin lidhur me ankesën, listën e pagave, kontratat e punëtorëve dhe librat e blerjes dhe të shitjes. Tani në zyre do të shqyrtojmë me udhëheqësin e ekipit dhe do të marrim vendime sipas legjislacionit në fuqi. Në letra nuk gjendën të dhëna, mirë po shikues të nderuar, ekipi ynë i ka ndarë informacionet e punëtorëve me administratën tatimore të Kosovës dhe ata tashmë janë kontaktuar nga administrata për t'i dhënë deklaratat e tyre, ku do të denoncojnë se si ka punuar pa kontrata pune. Një informacion tjetër shikues të nderuar tregonte se bizneset e parkingjeve në Prishtinë kanë punëtor pa kontrata pune dhe ligji për ta nuk vlente. Rregullat kërkojnë që secili punonjës të ketë kontratë dhe për ta të paguhen edhe tatimet dhe kontributet pensionale. Të shohim operacionin ku kontrollohen parkingjet në kryeqytet për punëtor pa kontrata. Ai lodhësh, ai një mirë. Një faleminderit. Jemi për administratës tatimore inspektor. Kemi një vizitë të subjekte juj. Jeni punëtor apo? Emri juj? Kushi? Një sa punoni? 50. Mirë shumë. Sot orare pisave ke pas? Normal me gjena për 8 Prej 8 deri? Për 8 me 6 12. 12. Veç jo apo kjo është në ndrym tjetër? Zakonisht nuk jam të punuar që marr grup, se zakonisht ai punon. Po punoj me një pikë tjetër, po mos të pas punë. Po brenda Sovjetit punon. A mujm dikon me bën një vizitë në raport? Në rregull. Shumë i tani inspektora. Nuk ka lidhje çka janë. Veç e njeh veturat sa janë krejt. A mi shënuar duhet? Po shkruja më të shtatarë. A kelshu kupon, a ki orë fiskale? Kelshu se të kupon? Pse? Sa të ka është që ai në çmë bagësi. Këto janë Këtë shumë i tani më jo. euro. Atëherë listën duhet më na dhënë më euro. Merja edhe numrat e targa mundësisht. Mirë, muj me vazhdu me bëni vizitë? Ja, edhe Sa e ki me ditën? do të aura. Dhe tërë me ditën, pëse urë? Normal vjen në ndur. Dhe orës 8 në 5. Në drejt të ndryshimit tjetër. Sot realizuam një aksion sipas disa informatave ku një punëtor i një biznesi
kishte deklaruar që ka punuar dhe nuk ka kontratë pune dhe nuk është deklaruar. Lidhur me këtë informacion, ne dolëm së bashku me kolegët me stafin e ATK-s për verifiku këto informacione në teren. Vizituam disa pika kyçe ku të subjekte në fjalit për cilën ishte bërë edhe realisht ankesa, ku në njërin pik konstatuam që kishte punëtor të pa regjistruar, si edhe kishte mos lëshim të kuponave fiskal. Ne bëjmë vizitin dhe pas kësaj do ta shiqojmë edhe gjendjen e përgjithshme të këtij biznesi në gjendjen e tij deklarime në sistemin ATK-s për të konfirmuar këto të dhëna dhe pas kompletimit të tërë dokumentacionit, pastaj do të merren hapa të mëtejmë lidhur me procedurat për dëshkimin apo jo të këtij subjektin bazë këtyre të dhënave. Edhe në këtë rast zbulohen 2 punëtorë pa kontrata punë, ndërsa gjoba do shqiptohen pasi lëndat e kalojnë në zyrën e gjobave zgjona. Gjatë javës së kaluar, shikues të nderuar, ekipi ynë ka realizuar edhe 3 kontrolle të tjera, njërin në një banatore, tjetrin në një furrë buke e tjetrin në një market. Në këto 3 raste punëdhënësit kanë deklaruar disa kontrata të punës. Megjithatë, informacionet për punëtorë të tjerë do verifikohen. Të përshëndetje, mirë se keni ardhur. Si jeni të njoftuar, Qeveria e Republikës së Kosovës ka miratuar një pako emergjente për të ndalë ndihmë bizneseve të cilat për shkak të parandalimit të koronavirusit COVID-19 e kanë ndërprer aktivitetin. Në kuadër të kësaj është paraparë një pako fiskale ku janë të përfshirë përveç bizneset edhe një numër i saktuar i punëtorëve të cilat kanë zhvilluar aktivitet në këtë kohë. Aktiviteti sot ka për qëllim që të verifikohen kontratat e punëtorëve, listat e pagave, edhe të dhënat personale për secilin punëtor tek kjo kategori e biznesit ku janë këta të zhvilluar aktivitetin. Meqense kjo kategori e punëtorëve ka qenë më e rrezikuar në këtë pandeminë COVID-19, është masë e nevojshme që këta punëtorë të përfitojnë nga kjo pako emergjente. Andaj është masë e nevojshme që ky aktivitet të bëhet me qëllim që të eliminohen çdo keq kuptim ose çdo mundësi e keq përdorimi nga ana e individëve të caktuar apo bizneseve që janë të përfshirë. Aktiviteti do të bëhet vetëm me një ekip në zonën që ka të përfshirë Prishtina ne, edhe në rrugë ose lagje të caktuara të cilën i ka paraqallë udhëheqësi ekipit. Kemi dalë me bë verifikimin e punëtorëve se janë të zbatuar konform të vendimit të qeverisë për pakën subvencione fiskale, konkretisht subvencionet për punëtorë. Atëherë do të vizitojmë disa biznese të cilat janë të përfshira në këtë pako, sikur banatorët, marketet dhe furrat e bukës. Në vita, jena për administratës tatimore, jemi dalë me verifiku listën e punëtorëve, kush është përgjegjësi i biznesit. Përgjegjësi është nuk është, nëse ju duhet më në tjetër se se që jashtë. Edhe ne prezentoheshti në letër njoftimin, qarkullimi prej mëngjesit deri në këtë moment. X raporti. Emrin si kje? Punëtore. Në filmin e këtë? Po që ta si, më farë, se ta shtë mundu me thirë, po jo mund, është një praktikante, edhe do me dhamë pranori është me grupë të që punojnë. Që ata nuk logariteve se punojnë do me dhamë ndrimin e mazë. A ki e certifikatën e biznesit, Duma? Po. Në pas, Atëherë, biznesi ka sa të punësur? Një, për momentin, onë që punoj tama së punëtur. Punon me gruan e vetë. E gruaja është registruar në ty? Nuk di ka shumë të një, është rrej. Sa është vjen, dhe më thonë, Shka ka pranori, a venuar? Jo, thas po që po vibe. Atëherë për atë, ne kemi dalë me verifikuar në hunën e punëtorëve, si shkon
ky është qëllimi i vizitës. Mos me hoj vëllai se na kena punu gavak, që ata s'kan punu jetë. Sa orë punë i bën? Puna 4 orë. Sa ditë në javë? 6 ditë javë. Lokali është me qira? Po, çfarë? Sa është qira e mëne? Kush është qira dhënë se qira? Dhënësi është kjo. Qarkullimi është 13 euro. Nita Zojseni, e një mirë, apo lodhi? Jena inspektor tatimor për administratës tatimore. A ka mundësi me kontaktu me përgjegjësin e kësaj furre? A ka mundësi një X raport? Qaj që është më për... I lutëm qaj që është më përgjegjës, që se ka që pas mundësive listën e punëtorëve në pede. Hajde me skujta? Njërita, jeni, e një mirë? Kërë një vizitë e biznesit cilat shtashkove të fundit janë të angazhu ma tepër edhe janë si pika parë që të taktohen me konsumatorën. Sa është numëri i punëtorëve në këtë njësi? 2 punëtore janë shtonë që punojnë të Po? kjo motra dhe tjetra, 3 mrena. Të jenë 330 euro. Pas këtë. Kush e kontabilist? Edhe që disha se janë këtë sigur të lejmë A se kine i listë? Që të? A se kine Që lista po, që shto? A se kine? Mirita, Sejseni, e një mirë. Për administratës tatimore, dëllëm një vizitë shkurt biznesit juj, në bashkëpunim me televizionin. A ka mundësi një ekstra raport edhe personin që mujë me kontaktu me to që është ma përgjes. Po. X-in, apo? Ja, falim. Punëtora në tregoj pra fërsirë qarkullimi, sa është, çmimet të furnizimit. Mirë, po na met edhe një pjesë e pyetjes, një listë pagës edhe listën e punëtorëve me listën e pagës. Që kjo është lista punëtorëve, po edhe e pagat e tyre, si për ekipa paga. Në dhënë pagat ma tullë të pas ki 182.89. Të paktën 12 punëtorë pa kontrata të rregullta të punës janë zbuluar në operacionet të zhvilluara nga ATK pas raportimeve në kallxo.com. Këto kontrolle janë kryer në një interval kohor brenda 2 javësh, ndërsa denoncimet kanë ardhur kryesisht pasi qeveria mori vendimin që punëtorëve të paguheshin 2 paga për shkak të krizës së COVID-19. Shikues të nderuar, këto janë disa prej rastet e normalisht presim për ju të na dërgoni edhe raste të tjera ku kompani të tjera nuk ju kanë ofruar kontrata të punës. Këto raportime ju mund t'i dërgoni direkt nëpërmjet webfaqes kallxo.com. Në emisionet e kaluara, shikues të nderuar, kemi folur për arrestimet, operacionin dhe procedimin penal për personat të cilët janë arrestuar gjatë kohës kur në vend kishte orë policore. Siç e dini, shikues të nderuar, gjykata kushtetuese ka kontestuar kushtetueshmërinë e vendimit të qeverisë, i cili ndalon televizjen pas orës 17. Ndërsa ekipi ynë është kthyer për të kuptuar se çka do ndodh tash e tutje me njerëzit të cilët konform këtij vendimi janë burgosur e paraburgosur. Të dhënat tona, shikues të nderuar, tregojnë se gjatë kësaj kohe në Kosovë janë burgosur hiç më pak se 1658 persona, të cilat janë mbajtur prej disa orësh deri në 48 orë për shkeljet e orës policore. Kemi gjurmuar më thellë, shikues të nderuar, për të kuptuar se çka do ndodh me këta njerëz, cili do jetë fati i tyre dhe si do trajtohen dosjet e tyre. Në ditët e fundit ekipi ynë ka kuptuar për një iniciativë në prokurorinë e shtetit që të gjitha këto dosje të mos ndiqen penalisht, më saktësisht
të gjitha arrestimet dhe dosjet do hidhen në shport. Drejtori i policisë Rashid Qalaj i ka thënë ekipit tonë se janë mbi 1000 dosje për këto raste dhe ende nuk e kanë të qartë se si do të procedohen tutje. Drejtor, a keni statistika sa persona gjithsej janë arrestuar nga për shkeljet e masave të vendosura nga ana e qeverisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë për parandalimin e pandemisë COVID-19? Po mund të them se që nga fillimi i implementimit të planit operativ Policisë Kosovës, që ne kemi quajtur COVID-19, e që ka të bëjë me implementimin e masave që Qeveria e Kosovës dhe më vonë Ministri i Shëndetësisë kanë marrë për parandalimin e këtij parapjes së këtij virusi, Policia e Kosovës ka hapur 880 raste dhe në kuadër të këtyre rasteve kemi shoqëruar në polici 1658 persona. Nga këta personat të ndaluar në 48 orë kanë qenë 278, ndërsa janë liruar në procedurë të rregullt 1470. Drejtor, si janë proceduar këto raste, si janë iniciuar në bazë të ligjit? Po realisht këto raste, shumica për këtyre rasteve, ose të gjitha rastet janë proceduar duke u bazuar në kodin penal, ndërsa shumica e këtyre rasteve bazohen në nenin 250 të kodit penal të Republikës Kosovës, e që neni është mosveprimi sipas dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë. Sipas vendimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, a pritet ketë arrestime të tjera në lidhje me këtë çështje? Po realisht ne jemi duke punuar shumë që ta mbajmë, ta japim kontributin që qytetarët të respektojnë masat të cilat janë dhënë nga fillimisht nga qeveria e pastaj nga Ministri i Shëndetësisë, dhe mund të them që jemi duke pasur mjaft sukses me qenë se shumica e qytetarëve janë duke respektuar. Mirë po fatkeqësisht ekzistojnë raste kur ndonjë individ apo grupe të vogla të qytetarëve i thyen këto masa dhe duhet policia detyrohet që të merr masat e saj ligjore. Më të qartë në këtë çështje janë prokuroria e shtetit. Ata tashmë kanë marrë një qëndrim që dosjet të hudhen poshtë dhe askush nuk do ndiqet penalisht për këtë çështje. Me autorizimet e kryeprokurorit Aleksandr Lumezi, kryeprokurori i Mitrovicës Shoqëri Syla i ka thënë ekipit tonë se tashmë në prokurori kanë qëndrim që këto dosje do mbyllen dhe të arrestuarit do jenë të pafajshëm. Kryeprokuror, kemi pas arrestime të shumta gjatë kësaj kohe në lidhje me shkeljen e masave ose mos respektimin e masave të cilat janë vendosur nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. A mund të na tregoni specifikisht si janë iniciuar këto raste apo si po trajtohen këto në prokuroritë themelore të rajoneve? Po sikur se gjithë pas epidemisë apo pandemisë Covid, edhe prokurori i shtetit ka marrë veprimet e tij në eliminimin dhe në mendimin e pasojave të parapjes së trajtimit ngjitse. Kështu që edhe prokuroria themelore Mitrovicë ka vepruar kundër gjithë atyre që kanë thyer rregullat e qeverisë apo themelore të qeverisë. Në këtë rast ne kemi ndarë në dy kategori veprimet e individëve, ndaj të cilave edhe kemi ndërmarrë veprime apo veprime të ndjekjes. Personat fizik, të cilët nuk e respektojnë orarin e qarkullimit, ne konsiderojmë se është kontravajtje administrative dhe në këtë rast nuk merremi me raste të tilla, këtu e kemi urdhëruar policinë dhe inspektorët që të drejtojnë gjyqtarët për kontravajtje. Ndërsa rastet e operatorëve ekonomik që nuk veprojnë sipas dispozitave të qeverisë, rastet e tubimit njerëzve në vende publike në masë të madhe, me më shumë se 5 persona apo 3 persona, dhe në rastet kur një person është caktuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik vendimi për vetë izolim apo karantinë, në rastet të tilla nëse këto urdhra penale ne i konsiderojmë vepra penale dhe në këtë drejtim edhe marrëm veprim. Kryeprokuror, kodi penal sipas neni 249-250 thotë se kushdo që vepron kundër urdhrave apo vendimeve të nxjerra në bazë të pandemisë, pra, dënohet deri në 2 vjet burg, në anën tjetër ligji për parandalimin e smundjeve ngjitse thotë se janë kundërvajtje. A mund të na tregoni kur është një sjellje gjatë pandemisë kundërvajtje dhe kur është vepër penale? Unë thash, çdo mos respektim i orarit të qarkullimit nga individet është kundërvajtje dhe nuk kemi të bëjmë me vepër penale. Ndërsa çdo mos respektim i urdhrave nga operatorët ekonomik apo persona të cilët, si thash më herët, është caktuar me
vendim të Institutit Kombëtar Shëndeti Publik, vetë izolimi, dhe në rast se këto kthehen atë kemi bërë me vepra penale nga ne 250 dhe ne 249. A keni ndonjë statistikë deri tash se sa persona gjithsesi ose sa raste janë në prokurori që po trajtohen për këto masa? Thonë drejtën, po kemi çdo ditë raste të tilla pothuajse. Jo më larg se sot për shembull në Ushtraj kemi rastin kur është hap lokali aty inspektorët kanë gjetur 25 musafir. Në rast të tilla ne kemi operasyon të rast penal dhe prokurori kryesor ka proceduar me veprimet e më të tjera. Nuk e di sakt numrin, por për çdo ditë kemi raste të tilla për çdo natë. Kryeprokuror, kemi telefonuar disa prokuror të prokurorive të ndryshme dhe ekziston një paqartësi të prokurorët në lidhje me trajtimin e rasteve, pra që ende, si që kanë thënë ata, ende nuk ka vendim se si do trajtohen ato. Ashtë ka mbajtur mbledhje kolegjiumi i prokurorëve, kryeprokurorëve në fakt të rajoneve dhe çka është marrë vendim? Ne kemi mbajtur mbledhjen e kolegjiumit me kryeprokurorin e shtetit. Dikon 2 javë më herët, dhe në këtë rast është vendosur kështu që është tashun. Rastet e mos respektimit të qarkullimit do të shkojnë kundër avajtje, ndërsa rastet të tjera do të konsiderohen vepra penale dhe do të merren prokuror. Kryeprokuror, çka do të ndodhë me rastet që janë arrestuar pranë në masat e marra të para të qeverisë së Kosovës, duke pasur parasysh që gjykata kushtetuese i ka shpallur antikushtetuese masat e para të vendosura nga ana e qeverisë së Kosovës? Po, si që dim, gjykata kushtetuese i ka shpallur antikushtetuese këto masa, por nuk i ka anuluar deri në datën 13, i ka lënë kështu deri në datën 13 prill. Në raste të tilla, sigurisht thashtë janë procedurë të rregullt, dhe sigurisht që prokurorët nuk do të merren në ndjekje persona që kanë thyer themin e rregull apo një urdhër të cilin gjykata kushtetuese ka shpallur antikushtetuese. Dihet që ekziston një numër i madh i qytetarëve të cilët janë arrestuar për mos respektim të masave të qeverisë. Ky vendim do me thonë është konsideru antikushtetues. Çka ka me ndodhur me persona që kanë me u pushu procedurat ndaj tyne? Thash, me qenë se gjykata kushtetuese i ka shpallur se antikushtetues urdhrën e qeverisë për ndalimin e qarkullimit në atë kohë, sigurisht që prokurorët do t'i pushojnë hetimet aty ku kanë filluar, apo do t'i hullën kallëzimet penale me qenë se shumica prej tyre janë në procedurë të rregullt, sepse nuk mund dënohen njerëzit për veprimet të cilat i kanë marrë në raport me një vendim të cilin gjykata kushtetuese i ka shpallur jo kushtetues dhe në kundërshtim me kushtetuesin. Qytetarët kanë të drejtë të ushtrojnë edhe të drejtën e tyre për kompenzim dëmit sa i përket arrestimeve të tyre. Sa mendoni që kjo do t'i kushtoj buxhetit Kosovës? Themi kështu, për fatmirë nuk kemi pas njerëz që kanë ndajt gjatë në paraburgim, sepse ju dini që në terren paraburgim kompenzimet janë më të mëdha. Sigurisht që kjo do t'i kushtoj, por ja që themi ata që nuk kanë qenë në paraburgim, sigurisht që nuk do të kenë arsye të bëjnë një gjatë të tillë. Kohëve të fundit, kryeprokuror, kemi pas raste edhe me pa në për fotografi ku qytetarët kanë abuzuar në internet për çështje të pandemisë. Si po trajtohen këto raste dhe cilat janë vendimet konkrete të prokurorive? Ose më saktësisht të prokurorisë themelore në Mitrovic? Në gjitha rastet që kanë bëjnë rreth pandemisë, prokurorët qytetarët ju dinë që punojnë në numër të caktuar për shkak të pandemisë, se kemi numrin e caktuar të stafit të cili punon rregullisht, por që prokurorët qytetar janë gjithmonë i përgjigjen thirrjeve të policisë dhe në gjitha rastet ku kanë ndodhur ata kanë hapur hetimet dhe kanë ndërmarrë veprime, kështu që sigurisht që asnjë rast i tillë nuk ka më të pa u trajtuar. Nuk kemi vendime të përfuqishme në temë hala, meqenëse që jemi në një kohë kur tash po punojmë me kapacitete të vogëla. Në këtë kohë të pandemisë shikohet të nderuar dilema se kush do paguajë për arrestimet do vazhdoj. Për ta sqaruar këtë çështje ne kemi tentuar të kontaktojmë edhe me Ministreshën e Drejtësisë zonën Albulena Haxhiu. Mirpo, ajo nuk ka qenë e qasshme për të diskutuar për këtë temë. Megjithatë, qytetarët do kenë të drejtë të bëjnë padi, ndërsa dëmet nuk dihet se sa do t'i kushtojnë buxhetit të shtetit. Në këtë kohë shikues të nderuar, ekipi ynë ka raportuar edhe për disa pjesëtarë të policisë që i kanë shkelur këto masa, ndërsa problemet në polici janë edhe me furnizimin me ushqime dhe numrin e policëve të cilat janë prekur nga virusi. Drejtori i policisë Rashid Çalaj në një bisedë për emisionin ton ka treguar për masat dhe izolimin e disa pjesëtarëve të policisë. Drejtor, cili është roli sakt i policisë së Kosovës në këtë çështje? Kemi pas raportime që
policia nuk shqipton gjoba, por vetëm inicën raste të cilat më pas kalojnë në prokurorinë e shtetit. Është vërtet, policia nuk shqipton gjoba administrative, as përkundërvajtje, mirë, por ne, siç thatë edhe ju, kryesisht bazohemi në netin 250 të kodit penal, ndërsa bashkëpunojmë ngushtë me inspektorët sanitarë, të cilat kanë mandat që shqiptojnë gjoban duke bazuar në ligjin mbi parandalimin e parapjes së sëmundjeve nxitëse. A ka pas probleme sa i përket këtyre rasteve? Qysh po ecë bashkëpunimi i policisë me institucionet e tjera të përfshira në këtë rast në fakt? Mund të them që kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me të gjitha institucionet, në radhë të parë me institucionet e shëndetësisë, të cilat kanë shumë nevojë për mbështetjen policore, po ashtu kemi një bashkëpunim shumë të mirë edhe me institucionet tjera që janë të kyça në këtë ta quaj operacion të përgjithshëm, sidomos me zyrtarët e inspektorët të ndryshëm, qofshin ata sanitarë apo inspektorët tjerë në kuadër të komunave përkatëse. Pastaj kemi një bashkëpunim shumë të mirë me zyrtarët e autoritetit tatimor të Kosovës, të cilët së bashku me policët po kryejnë një punë të mrekullueshme dhe me gjitha institucionet tjera realisht kemi një bashkëpunim të shkëlqyer. Drejtor, kemi parë edhe disa zyrtarë policorë të cilët kanë shkelur masat e vendosura nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, përveç suspendimeve, cilat janë masat e tjera që do ndërmerren nga ana juaj. Po fatkeqësisht kemi pas një rast të tillë dhe ne kemi ndërmarrë masat konform ligjit. Unë si drejtori i policisë është në mandatin tim që të suspendoj kolegët të cilët fatkeqësisht janë gjendur në atë vend dhe pastaj kemi përcjell rastin në Inspektoratin Policor i Kosovës, të cilët do zhvillojnë hetimin edhe me rastin, e po ashtu drejtoria rajonale e policisë e Mitrovicës së Jugut, po ashtu në bashkëpunim me prokurorinë përkatëse themelore atë kanë hapur në rast ndaj gjithë persona që kanë qenë të përfshirë atë. Deri më tani a keni shifër zyrtare se sa polic janë të infektuar me virusin COVID-19? Po, fatkeqësisht edhe është këtë normale me qenë se policia e Kosovës ka qenë angazhuar në shumë aktivitete dhe policët tanë kanë qenë, mund të themi, në vijën e parë në kontakt me qytetarët tanë, me qytetarët e gjitha llojeve profesionale edhe ata që kanë qenë të smurë, dhe si pasojë kësaj kemi 9 zyrtarë policor të cilët janë infektuar me virusin COVID-19, njëri nga ata është shëruar, ndërsa dhe është në vetë izolim duke qëndruar, ndërsa 8 të tjerët ende janë duke trajtuar nga institucionet shëndetësore. Duke pasur parasysh ju e përmendë drejtor që janë në vijën e parë të frontit, ndoshta pas mjekëve dhe doktorëve, a ka një numër se sa polic janë në izolim duke pasur parasysh kontaktin me persona cilët më pas kanë rezultuar se janë të infektuar me koronavirus? Them të drejtën, kemi pas një numër mjaft të madh të zyrtarëve policor, të cilët janë detyruar që të hyjnë në vetë izolim, dhe një numër prej tyre kanë hyrë në vetë izolim për shkak se në momentin kur ka filluar ky virus të shpërndahet, kanë qenë qoftë në trajnime, qoftë në udhëtime zyrtare jashtë shtetit, ndërsa një numër tjetër mjaft i madh për shkak të kontakteve që kanë pasur qoftë në mënyrë direkte apo indirekte, janë udhëzuar nga institucionet shëndetësore që të qëndrojnë në vetë izolim. Numri i përgjithshëm i zyrtarëve policorë që ka qëndruar në vetë izolim deri më tani janë 203, prej tyre 124 janë liruar nga vetë izolimi, ndërsa në vetë izolimi kemi ende edhe 59. Si parini të funksiononi në këtë kohë pandemie, drejtor, me çfarë stafi? Mund të them që jemi duke funksionuar mjaft mirë, ju mund t'i vreni policët tanë në pikat kontrollet në çdo cep të Kosovës, dhe mirë po është vërtet që kemi angazhuar të mbati të gjithë stafin që është në kuadër të policisë Kosovës, me përjashtim disa kolegë që kanë qenë dhe janë të sëmurë me smundje të rënda. A ka policia mjaftueshëm pajisjet veta për me u ballafaqu me këto masa të cilat janë marrë nga Ministria e Shëndetësisë, për me menaxhu situatën e cila mund të krijohet në ndërkohë? Është fjala për pajisje, vetura, mjete, armë? Po mund të them që për një operacion të tillë, me qenë se po kërkon angazhimin gati të tërë stafit të uniformuar të policisë së Kosovës, mund të them që kemi pas probleme me vetura, me numrin e veturave, për shkak se operacioni është shtrirë në tërë vendin, mirë po fatmirësisht ke palë bashkëpunimit të shkëlqyer me kuvendet komunale. Policia e Kosovës në pikat statike është asistuar me vetura nga kuvendet komunale në mbarë vendin, dhe me qenë se policia e Kosovës nuk guxon, ose nuk i lejohet që të drejtojë këto vetura të vozis,
Ne jemi marrëvesh që këto vetura të qëndrojnë statike, në mënyrë që policët tonë, sidomos gjatë natës, t'i kanë në përdorim. Si qëndron policia e Kosovës sa i përket pajisjeve mjekësore, a ka mjaftueshëm pajisje? Mund të them që në fillim kemi pas probleme mjaft të mëdha, meqense nuk kemi qenë të pajisur, jo vetëm policia e Kosovës, po institucione tjera. Mirë, po shumë shpejt ka filluar pajisja edhe nga Ministria e Shëndetësisë, po edhe disa donacione nga institucione të ndryshme edhe vendore dhe ndërkombëtare, dhe mund të them që tani qëndrojmë mjaft mirë, e po ashtu edhe jemi në proces të marrjes së disa pajisjeve shtesë tash këto ditë. Drejtor, si që keni parë dhe si që jeni njoftuar, kemi raportuar edhe në lidhje me ushqimimin e zyrtarëve policor, të cilët tashmë sipas vendimit janë pra në punë 8 orë, sikur zakonisht për 12 orë. Si e keni para pa që të bëhet ose që të servohet ushqimi duke pas parasysh edhe orarin e zgjatur? Mund të them që kjo çështje është një ndër çështjet mjaft të rëndësishme për të gjithë zyrtarët të cilët janë duke punuar në këtë plan operativ. Dhe mund të them që përveç njësive speciale të cilët e kanë të siguruar ushqimin që marrin nga baza e tyre, ka qenë e pamundur ne si polici që të furnizojmë secilin policë që është në detyrë me ushqim. Mirë, por ne kemi bërë një kërkesë tek Ministri i Punëve të Brendshme, i cili ka proceduar me tutjen e qeveri, që policëve tonë nëse ka ndonjë mundësi të paguhen një shujt në mënyrë që sadopak ata të ndjenë më mirë. Shikues të nderuar, mbesim me shpresë se do ndërtojmë një shtet me bazë ligjore më të mirë, ku gabimet nuk kushtojnë me arrestimin e mbi 1600 personave. Ne kaq kishim për sonte. Ju vazhdoni të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po i lë me rubrikën Policia dhe deri të premten e ardhshme, nga unë Kreshnik Gashi. Mos e shkelni ligjin. Sot, rreth orës 1, Drejtoria për Hetimin e Trafikimit me Narkotik, në asistencë të Drejtorisë Qendrore, Njësi Speciale, pas një hetimi në 1 mujor, kemi identifikuar disa të dyshuar ku në një fshat në regionin e Prishtinës janë duke organizuar një trafikim me substanca narkotike. Tash veç jemi gati me të gjitha njësit, do të shkojmë dhe do të kontrollojmë në lokacion. Do keme këtë dashëm se në kanë ka hetu bari unë të mi lajmëru këta. I ka lajmëru. Na veç erdhëm këtë, mbretëm. Kejtë të shri? Të në disa sene të shemëtat, cilët ka tentu më ikë dhe i ka gjuhë poshtë.
gjatë kontrollës një person derisa tentoi ke portik e ka hudhur një sasi të substancë narkotike. Një ashtu edhe ai është mundu portiku, por kemi arritur ta ndalojmë. Jemi në drejtim të lokacionit të dytë që ta bëjmë një pastise një shtëpi të një të dyshuarit tjetër. Tani jemi në përcjellje të një veture të një dyshuari, ku pas pak do ta ndalojmë dhe do ta arrestojmë. Policia. Kom u si dokumenta? Me herën, ose nëse kish marrë me ne. Alfa Control, Alfa Oscar 10. Koleg, po të njoftoj, kena vendos pikë kontrolli në rrugën e Tiranës. Keni fabrikesa, i keni ditë politë. Ka pali presa. Vesti presa. Krekit me isë, gjoma të zisë. Ka pak person, po ju 100% se i polisi ka. Por në dokumentat të tri, e vendosë rrypat e sigurisë në të lira. Po të vega, e lo që. Pa të shoferin e presë. Roma, u lodhe, ka mundësi pa të në shoferin në brezën automjetit, arsyeja ndales në pikë kontrole,